Aksident në Durrës, makina përplas dy fëmijë, të cilët po lëviznin me monopatin. Një aksident u regjistrua mbrëmjen e Tentës në qytetin e Durrësit. Dy fëmijë janë aksidentuar teksa po lëviznin me një monopatin. Në rrugën Vllaznimi në Durrës, ku një automjet deklarohet paraprakisht se ka goditur të miturin që janë dërguar me autoambulancë në urgjencën spitalore.